Ah, mi-e fine. Qërë një më ka dalë, grubë, se i kishin hi kejt katunit t'u jakë putë rrymen. E, a disa kemë, 3.000 euro i kemë, pa pagu, e po vje marrë me di që shpia jeme. Edhe, bën shka dush mas e le me këputën, pa di frizën që shi kemë pëllet kejt nga prishën. Shkova unë. Hajtë, hajtë, hajtë. Nuk ka burri këtu? Jo. Zoni, kemi 4.440 kilovat. Ja, ka ta gjeqe në një mi, hajtë iske. Mëse nuk e pas ke burri këtu, një mi kilovat për t'jekëm. Shko që i qëve t'jo uren? Jo, kolik, shko t'i që i qëve uren se që më po himana me... Zoni, lutem, e hap një kapokim. Hajtë në momen. Zoni. Jo, jo, hej, që une po shkoj... Une po një... Hajtë për kofe. Jo, që kjo kolega kësirën për kofe. Nuk janë këto. Saf mja këto. Hajtë se pashke pekshirua, zonë, hajtë ju të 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 apokit. Zonë, ja rënë me mua, se une... Me ty? Po, hajtë me tekshirua, vërën. Po, hajtë një mirë, që shënë. Një mirë. Bukurën që ke këto, a? Jo. Hej, këtë për t'i hjeki, për t'u shlujk. Po, a? Ka problema. Ki numër telefonit? Ja?